ndarë demokratike mediat nuk e rregullon shteti, po ta tregullon. Të martën në konferencën e organizuar nga Oda Avokatëve dhe Asociacioni Gazetarëve, u tha se gjyqtarët, prokurorët dhe avokatët duhet arrisin bashkëpunimin me mediat kosovare, nga se drejtësia dhe gazetaria kanë mision shërbimin për qytetarët. Kryetari i Odës Avokatëve, Ibrahim Dobruna, tha se bashkëpunimi medjave me avokatët sjell informim të drejt për opinionin publik. Mediat dhe avokatia janë dy institucione që po që se arrin të gjenë gjuhë për bashkët, gjithmonë në shërbim të qytetarit do të përmbushin qëllimin kryesor të ofrimit të ndihmës, qoftë me anë të procedurave ligjore apo me anë të shërbimit për dhënien e informacioneve të nevojshme për opinionin publik. Ndërsa kryetari AGK Zekria Shabani tregoi se një ndër synimet kryesore të këtij asociacioni është krijimi i departamentit ligjor që po mungon gazetarëve. Temat juridik për neve nuk janë as të thjeshta dhe kemi nevojë shumë për të konsultuar me dikën, edhe mbi të gjitha ky departament ligjor të shërbej jo vetëm në mbrojtje të gazetarëve, po të shërbej edhe si zyrë ku gazetarët mund të drejtohen, të informohen lidhur me temat që ne nuk i kuptojmë si gazetarë. Por, Dastit Pallaska ishte më jashtë, a i tha se ka një deformim të madh të raportit mes medjave dhe gjykatës. Unë mendoj që faktikisht dështimi i sistemit gjyqësor që t'i ofroj atë drejtsinë që e presin gjithë qytetarët e Kosovës dhe që ka prodhuar një presion të madh publik, domethënë për të kërkuar drejtësi, e ka bërë, ndoshta mund të them, një ka rezultuar me një situatë ku sot forumi për vendimarrje sa i përket fajësisë apo pa fajësisë një pandehuri, një procedurë penale është transformuar nga gjykata tek mediat. Ai shtoi më tutje se sot mediat e japin dënimin duke raportuar për raste gjyqësore. Gjyqtari Gjykatës Supreme, Avdi Dinaj, i cilësoi fjalet e Pallaskës të paargumentuara, ndërsa tregoi se ka filluar përpilimi një duracaku për rregullimin e raporteve mes gjyqësorit dhe gazetarëve. Gjyqësori para një dy javësh ka pas një konferencë, një takim me asociacionin e gazetarëve në Peri, për këtë asim me përpilimin e një duracaku që do të rregulloj raportet gjyqësorë gazetarë. Konferenca me temën rritja bashkëpunimit të medias dhe avokatis mbi parimin e mbrojtjes së të drejtave të njeriut në Kosovë e organizuar nga OAKU dhe AGK-ja u mbaj kur përshënoi dita e avokatis evropiane.